O, që do shkojme në Bovil sot. A, dhe të marrësht lek me vete? Ti marrë dhonë lek me vete. Po, patitë, dhe të marrësht lek me vete që, kur të shkosh aty tek balkoni, po? Të marrësht shkallët që ka vënë një zotria aty. Po? Që mos të bësh rrugë në dhivete. Po, ti ku e diti? Po, se kam qënë. Edhe ke paguar? Po, 1 euro. Po, nuk lejohet me modën? Lejohet, lejohet. Ishte në regullë. Më dha kupon të ati morë. Ku, më me qarë, po... Sonte të fiks fare ndiqeni pak në Bovill, po i marrin lek për të ngjitur te balkoni. Ore ka bërë investim tjetër. Po më leta ke bërë, më ke thashë. O, që do shkojmë në Bovill sot. A, do të marrësh lek me vete? Ti marr dhon lek me vete. Po patitë, do të marrësh lek me vete që kur të shkosh aty tek balkoni. Po. Të marrësh shkallët që ka vënë një zotri aty. Po. Që mos të bësh rrugë në dhivete. Po ti ku e diti? Po se kam qenë. Edhe ke paguar? Po, 1 euro. Po nuk lejohet me modën? Lejohet, lejohet. Ishte në rregull. Më dha kupon ta timor. Ku më me qarë, po... Sonte të fiks fare ndiqeni pak në Bovill, po i marrin lek për të ngjitur te balkoni. Ore, ka bërë investim tjetër. Po më leta ke bërë, më ke kesh tash.